Ne tani jemi parti të ndryshme, LDK-ja nuk ka lidhje me PDKN-a, ama kanë më pak me parti tjera jo parlamentare. Ne kemi identitetin ton politik, veprues ideologjik, bashkëpunimi opozitar është për shkak të natyrës në cilën gjendemi politikisht, jo për shkak të bindjeve të njëjta ideologjike ose lidhjeve të njëjta programore. Prandaj Kosovës nuk i duhet fronti bashkuar opozitar, Kosovës i duhet një LDK e fuqishme që merr mbështetjen qytetare dhe mbas programit LDK-s më pas zhvillohen projekte konkrete e rikthehet integrimi euroatlantik. Këto përpjekje mbi etese të faktore politik të shkuar nuk i analizojmë, as nuk i mbajmë për pas serioze të komunikimit tonë të brendshëm politik. Tani ne po dalim me një program politik i cili do të jetë i detajuar për çdo fushë, për politikës së jashtme, të brendshme, të infrastrukturës, të shëndetësisë, të arsimit, me ide konkrete. Pra do të flasim për projekte madhore energjetike, për termocentralin me gaz. Do të flasim për le të themi reformën në arsim konkrete për mësimdhënës, për shkolla, për qerdhe, për ndërtime të reja. Do të flasim për infrastrukturë, për rrugët që duhet të përfundohen shpejt brenda 2 viteve e gjysmë, rruga për Prishtinë-Pej, Prishtinë-Mitrovicë, Prishtinë-Podujev ose Prishtinë-Gjilan. Do të flasim për gjëra konkrete, për projekte konkrete qytetarëve tanë dhe këtë program do ta bëjmë publik shpejt, siç do të flasim edhe për nevojën e një forcë politike që është koherente me zhvillimet e fundit, prandaj edhe kemi hap partin për figura profesionist të kohës. Vetëm gjatë vitit të kaluar, LDK-si janë bashkuar kryetar komunash, deputet kuvendit, antar shoqërisë civile e aktivistë të tjerë.